fjallë për Osmani Meraj dhe e cili promovon këngën të dua. Me gre, përshëndetje edhe mirëserdhe në orën 7. Mirë mëngjesi për juve dhe për gjithë shikues të Klan Kosovës. Mirë për ndijesh, apritojme u që herët, këtë kutë të me plët virusat të randë. Pak problem u që herët, po masiv erdha këto mirë. Mire, kështu që kalu për vitri? Shumë mirë, super, edhe pse këtë vetë angazhime pak ma tepër në nami muzikore, qysh natën e parë me 31-in edhe me të parin, isha një angazhum. Viti parë që kalohë jashtë familjes me 31-in. A kemë ma mirë, a ma keqë? Paj, normal, gjirin familjarë zherë është ma mirë, po edhe aty s'ke keqë, ke bile super mirë. Ku ishe? Natën e parë kam qenë i stëgë. Me bashkë qytetarë të mi pasi që më prijallën e kom prija tjetë dhe për ata nuk refuzova ftesën më shku. A tërë kërë shikonohet familjes, prapë? Familja ka mujtë marë në gëzërë. Me disa familjar, po masi ka qenë si loj këshu si disco, kështë e normal babis ka mujtë marë. A natën e ditë ka qenë pejë. A ki qenë vetëm aty në koncert, apo? Jo, në brame kam qenë vetëm ndër të për i këngëtarëve. Që shkallove mirë? Shumë super. A patën përgjësit ma dhe tremë një farbyre, pasi është viti parë që për vitri që ke qenë një angazhum? Nuk është do të viti parë, po është nata e pare vititri që në kom pranu me shku. Aha, po dhe, okej. Edhe normal që ajo knasija që më dha aty, pe atynin shumë njerëzve ashtë ma dhe që ke, o pëfasoha se pasi që unë si kanktari ri, normal që janë ato frikat apo vjen dikush apo jo, janë pëfasu që ka pas njerëz kanë prit në rrallët e djera disa dhe nuk kanë pas mësime mi, pasi që veni nuk ka qenë shumë i madhë. Me gjitha te, jam një shumë mirë. E kjo i vjen që 2011 pas ka fillu për ty shumë barë. A, me kam gjatë. Me kam gjatë që gjatë gjithë vitit kime qenë aktiv. Të dua është videoklipi, cëllën të tashojmë pas pak, me kone këbru këtë kongë? Konga është e punume për kompozitorit Artan Regjepi, me cilin kam edhe bashkëpunimet ma hershme me të, me cilin do të vazhdojnë edhe bashkëpunimet edhe ma tutje. Konga ka qenë pjesë marësën të fest 7 këtë vit. Është pëlqim janë për publikut, për këtë arsyja dhe kam zgjedhë që këtë kong të realizajet me videoklip. Kushe ka bo klipin? Klipin e ka bo produksionit Tosi Production, i cili fillimisht është mirë me dokumentare, pasi edhe për ata është videoklipi parë i realizum, edhe për mu videoklipi parë. Sa i knaqën për gjësim e rezultatin? A të shojmë njerë videoklipin të anë i flasim për rezultatin? Flasim a mirë. Oke, ta ndjekim videoklipin edhe themi sërishtu në studio. Kur të qeshur të ljumëtur, unë edhe ti. Ta shemi të ndarë, por unë si kur më parë, të dua ty. Sot në rastësi, në rrug të kohemi, e ti nuk më fletë, dhe kjo më vretë. Por nuk të fajsoj dotë, se nuk me të mas shokë, ta shkur shihemi, nuk njihemi. Të dua
Jo parëndësi, unë isha për ty, që sos më she me sy. I kur më kishe jep, tash jo nuk më flet, jo nuk më flet. Po dua ta rikthej dhe një herë nga unë, dashurinë e saj, më mungon shumë. Gjithçka për ty do jem, gjithçka për ty kam lënë, jam këtu për të thënë. Kohë gjatë kaloj, dua, të dua, dhe zemrës të haroj. Të dua, të dua, dhe pse një kohë gjatë kaloj, të dua, të dua, dhe zemrës të haroj. Të dua, të dua, dhe pse një kohë. E, të dua, të dua, a je kaq romantik si në kohë nga jo? A, romantik. Para më në ndime romantik shumë i ma. Jam, jam romantik, jam, së është që jam. Ti je romantik. Video të bëm, videoklip i parë, edhe i Tosi Production, edhe i Oti, një videoklip njaft i mirë i realizum, edhe ma dje është, e pëm të prej, pëm i veq nuk u gjiru në Kosovë. Jo, videoklip e gjiru. Në një qytet Kosovë. Jo, është gjiru në Shkodër. Unë do të kisha shfuturasin të falenderoj Tosi Production për realizimin e këti videoklipi, edhe du të falenderoj gjithë ekipin në stafin cili ka qenë me neve një staf prej 15 vetësh. Gjithë kanë qenë prej Kosovë, asë njës kanë qenë prej Shqipërisë, po... Pro dhe vendore. Pro dhe vendore. Po, duat falenderoj një kosisht edhe qytetarë të Shkodrës, si të kanë shprej gati shmërin për të nëndimu për shkato që na këshim pas nevoj për videoklipin. Sa kohë zgjati gjirime në Shkodrë? Sa të kene qëndru? Realisht ka zgjati një ditë tonë, një paradite ka qenë gjirimet në bulevardin e Shkodrës, edhe mas ditë do të dërim rame, ka qenë gjirimet të liqeni e Shkodrës. E qeke që kjo kam është prezentu dhe në top 5-7, edhe kjo fjën vit ka qenë imbushur me festivalit tash në Shprill është edhe duke se top festi edicioni i 8. Po, tash dhe të festi fillon qështë në shkurë dhe të të paratitë dhe para, pas e po, mire kiti në prillë është finalja. Në prillë maj është finalja, e ke ndërmen me u paracit me një kohën tjetër në festivalja apo jo? Tash dhe të kom parasit një kohën të kompozitori, po shpesej, se di, nuk kam në i plan kështë, se zakonisht kur bëj planën nuk delë është ashtu edhe ma mirë, s'po thëm që dhe tjetë. A do me thonë s'po planifikën. Nuk e ki plan me marë pjesë në festival, po varë që është del kanga. Varë që është del kanga. Cila është kanga e re, ka titull apo të i kompozitori njëjtë? Akoma nuk është, dhe thëtë jem të pritë si demo kangën, po unë e kom përfëndu një kangë të rejtë tash me një kompozitor tjetër Dardan Belego Trakla, është kanga Teket e Tua, një kangë e rejtë që është realizu. Pas kësë që kom përfëndu shumë vonë, dhe s'kom pas mëzi me qenë asë prezent në programat viti 3 përveç një televizioni lokal. Kështu që po pres të sho qështë pëtale dhe kanga e reja dhe po mendoj një realizim një videoklipit ti. Oshti zonë tjetër krejtësit nga zonë i kangës të dua, është ma ritmike apo balak? Po, është ritmike, folk, është të përzime pak me folk, tash... A e ke kënu për vitëri kangën e reja të këtë tua? Si është prit? Mirë, mirë, prej atyre që e kanë dëgju, mirë, mirë është. Atër natë presi, pra me videoklip 3, sërështu program në nxeset, del kanga të e këtë të të. Fandiri që ishë në sapet, miru pashin në sanë dhe suksese. Vazhdojmë të utje me lezimin e titu.